Një ditë para vizitës së kryeministrit grek Kosta Karamanlis në Tiranë, shoqata Çamëria nga Sheshi Skënderbeu kujtoi qeverisë se zgjidhja e plotë e çështjes Çame i shërben forcimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Qindra Çamu të buan sot në qendër të Tiranës, duke shpresuar se vizita e kreut të qeverisë greke nesër në kryeqytet duhet të shërbejë për sensibilizimin e politikës së dy vendeve për zgjidhjen përfundimtare të çështjes që ka mbetur ende pengi historisë. Drejtues të shoqatës artikuluan edhe një herë qartë kërkesat e tyre drejtuar Greqisë. Së pari, të lejojmë veçanërisht moshat e mëdha të shkojmë pranvarëve të parëve të tyre për t'i kujtuar dhe nderuar me një tufë lule. Së dyti, i kërkojmë Zotit i tyre. Së dyti, ngrita një memoriali në Tesfodi në ndërim të viktimave të pafajshme të popullsisë Çame për gjatë viteve 44-45. Së treti, të nisim bisedimet mes dy qeverive për zgjidhjen e çështjes Çame, e cila do të shërbejë të tashmes dhe së ardhmes europiane të Shqipërisë dhe Ballkanit. Marrëveshjet e qeverisë shqiptare me atë greke, siç ishte ajo e ngritjes së dy varezave të ushtarëve grek, than përfaqësues të shoqatës, nuk do të jenë kurrë të mjaftueshme nëse nuk ka një zgjidhje të plotë për çështjen Çame nga ana e shtetit fqinj. Greqia duhet të ratifikojë konventat për minoritetet, than protestuesit, si dhe të aprovojë edhe ligjin për konservimin e pronave. Shoqata Çamëria ishte drejtuar ditë më parë ambasadës greke për një takim me kryeministrin Karamanlis, takim i cili me sa duket nuk do të realizohet. Me që ky takim nuk u bë i mundur, atëherë po ja themi nga ky shesh çfarë donin të bisedonin me kryeministrin. Ne besojmë se ka ardhur koha të nis procesi diskutimeve ndërqeveritare për zgjidhjen e çështjes Çame. Mes Shqipërisë dhe Greqisë janë realizuar së fundmi një sër marrëveshjesh dhe është deklaruar se marrëdhëniet janë shumë të mira. Gjykojmë se zgjidhja e çështjes Çame i shërben pikërisht forcimit të frymës së miqësisë në këto marrëdhënie dhe impakti i saj shtrihet më gjerë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në të kundërt, nuk mund të pretendohet kurrësi për marrëdhënie të njëra kur mes dy vendeve mbetun pezull çështje të pazgjidhura. Çështja Çame ka mbetur pengi një historie të gjatë marrëdhënieve mes dy vendeve. Prej vitesh ky komunitet kërkon njohjen e pronave të tyre në Greqi, pas shpërnguljes me dhunë dhe reprezaljeve në Greqi në vitet 1944-45.